E njohur si një zonë me traditë dhe histori të lashtë, në Malësi të Madhe po merr vëmendje turizmi liqenor. Dy vitet e fundit resortet e ngritura pranë vijës liqenore, favorizuar nga ndërtimi i infrastrukturës rrugore, po tërheqin vizitor të shumë vendas dhe të huaj, të cilët kërkojnë të njihen me kulturën, traditën dhe historinë e kësaj treve. Ne kemi perspektiva të qarta turistike, jo të përgjithshme, por edhe afatmesëm dhe afatgjatë dhe jam i bindur që gjithnjë më tepër ne po jemi të prirur që të japim secilit fshat, secilit zonë zhvillimin turistik që edhe ata ta ndjejnë dorën jo vetëm të bashkisë, por ta ndjejnë edhe peshën e turizmit qoftë vendas qoftë edhe tuaj. Bashkia Malësisë së Madhe bashkë me Fondin Shqiptar të Zhvillimit kanë në projekt ndërtimin e rrugëve të cilat të çojnë në pika turistike. Besoj se edhe syri i Sheganit, por edhe projektit tani që është duke u zbatuar pjesën e buzës së ujit që fillon nga rruga e Kaldrunit deri në Kamis dhe Flak, po ta vënë re, ne jemi duke bërë një investim madhor dhe duke kthyer atë segment rrugor në standardet e duhura për t'i dhënë një hop të madh zhvillimit turistik në gjithë bregun liqenor. Besoj se vitin tjetër do marrin zgjidhje. Vermoshi Lepusha mbajnë rekordin e prenotimeve, ndërsa edhe zonat e tjera si Razma por edhe via liqenore kanë një numër të lartë turistësh.